Për herë do të lutem Rritu në mua Dhe unë do të përullem Para te e zon Për herë do të kërkoj Kartësohu në mua Dhe unë do të përullem Para te e zon Për herë do të lutem Rritu në mua Dhe unë do të përullem Para te e zon Për herë do të kërkoj Lartësohu në mua Dhe unë do të përullem Para te e zon Se dashuria jote është derdur në mua Dashuria jote më shtrëngon o Zot Se dashuria jote është derdur në mua Dashuria jote më drejtoj o Zot Për herë do të lutem Rritu në mua Dhe unë do të përullem Para te e zon Për herë do të kërkoj Lartësohu në mua Dhe unë do të përullem Para te e zon Se dashuria jote është derdur në mua Dashuria jote më shtrëngon o Zot Se dashuria jote është derdur në mua Dashuria jote më drejtoj o Zot Dashuria jote është derdur në mua Dashuria jote më shëndon o Zot Se dashuria jote është derdur në mua Dashuria jote më drejtoj o Zot Sa më shumë o Zot Amen, amen, amen Mirë mbrëma dhe mirë mëngjes Për të gjithë bitë e perëndis për të gjithë Mirë mëngjes, ora 12:01 çerek dhe data 24 Pra sa po ka hyrë data 24 e muajt mars 2022. Atëherë, falënderit Perëndi, le të ftojmë së bashku frymën e shenjtë, që të jetë fryma e shenjtë që të na drejtojë dhe fryma e shenjtë të prek thellë zemrat tuaja, mendjet tuaja me çdo fjalë që do dalë nga goja ime, sepse lutem që Zoti të më përdor fuqishëm. Ati dashur, falemderit Zot për këtë ditë që kaluam Zot dhe falemderit për këtë fillim ditë të re për ndjejmë shenjt. Falemderit Zot për këtë datë 24 mars, falemderit Zot që ti kenë në kontrol gjithë shka, fry me shenjt eja dhe në mbush plot e për plot dhe në drejto ti në të ditë të re për ndjejmë shenjt dhe në çdo ditë të jetës tonë në vazhdim. Falemderit për ndjejmë shenjt për gjithë shka që bëdhën në jetën tonë, Zot, falemderit për familjen tonë, Perëndi, falemderit për bashkëshortët tanë, për fëmijët tanë, Zot, për bashkëshortet e vëllezërve tanë, Perëndi, jemi shenjtë, falemderit, Zot, për punët tona, falemderit, Zot, për ushqimin, për financat,
për shëndetin, Zot, për mrekullit, për dëshmit, për çdo gjë, Zot, faleminderit, Zot. Faleminderit, faleminderit në emrin e Jezus Krishtit, Zot. Dua të bekoj, Zot, Perëndi të gjithë kishën online, Jezus Krishti është Zot, kishën online coach, të gjitha kishat online që janë hapur për lavdi të emrit të Antë Jezus Krisht. Dua të bekoj të gjithë administratorët, redaktorët, Perëndia i mishenjtë, moderatorët, të gjithë ata që të gjojnë fjallën tënde, Perëndia i mishenjtë, të gjithë ata që kërkojnë fytyrën tënde dhe prezencën tënde, Perëndia i mishenjtë, bekoj Perëndi të gjithë grupet e studimit që janë hapur në Messenger, Zot, ku të studiohet fjala jote, Perëndi, dhe lutem për zbulesa të reja në këto studime, Perëndia i mishenjtë, bekoj të gjithë grupet që janë hapur në Messenger, Perëndi, që dërgohen vargje nga Biblia, Zot, lutje, inkurajime, lavdia të qoftë ty, Zot. Faleminderit, Perëndi, që je një atë kaq i mirë, që je një atë i dashur, që dërgove birin tënd të vetëm lindurin, Jezus Krishtin, që u kryqëzua në kryq për mua dhe për ty dhe për të gjithë. Faleminderit, Zot, që Jezus Krishti u ringjall ditën e tretë dhe na lan ne këtu në tokë frymën ngushëlluesin, frymën e shenjtë. Haleluja, lavdia i qoftë Jezus Krishtit. Faleminderit, o Perëndia i mishenjtë, dhe lutem, Zot, që të na përdorësh fuqishëm. Fuqishëm, Zot. Zot na vajos, Perëndi, dhe faleminderit, Zot, që ne jemi një enë në duart e tua, Zot, dhe ti na mbush me frymën tënde plot, Zot, dhe na vajos me vajin tënd, Perëndi, derisa ne të derdhemi. Në emrin e Jezus Krishtit. Amen. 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 Lavdia i qoftë Zotit. Faleminderit, Zot. Unë dua dhe me thënë që të bëjmë shpallin së bashku dhe letë shkatrojmë çdo frymë të errësirës dhe letë shpallin premtimet e Perëndisë. Haleluja, lavdia i qoftë Zotit. Atëherë letë shpallim së bashku të bekuar. Letë shpallim së bashku të bekuar, letë shpallim. Atëherë, Margarita Gjoka, për shëndetje, motër e bekuar, mirë mëngjes, Zotit të bekoft dhe paqja e Perëndisë mbi ty dhe mbi familjen tënde. Të gjithë ju që jeni live në këto momente, paqja e Zotit mbi ju. Ati unë shëllor, ti je shëruesi unë, ti je çliruesi unë, ti je mrekulli bërësi unë. Tek Isaia 53:5 thot, se ti u te shpove për shkak të shkeljeve tona, u shtype për paullësi tona, dëshkimi për të cilin kemi paqe është mbi ty, dhe për shkak të vurratave të tua ne jemi shëruar. Tek Gjoni 3:1-2 thuhet, i dashur, uroj të kesh mbarësi në çdo gjë dhe të jesh shëndosh ashtu si ka mbarësi shpirti yt. Atë, unë e di se ti do që unë të jem e shëndetshme, unë e di që ti do që unë të jem e lumtur, të jem e shëruar, të kem mbarësi. Unë e di që ti do që unë të jetoj pa dhimbje, pa stres, pa sëmundje, dhe unë shpallë si pas fjallës tënde, unë jam e shëndetshme. Unë shpallë se në përmjet vurratave të tua, në përmjet plagve të tua, unë jam e shëruar. Unë jam e shëruar dhe e lirë nga çdo keq funksionim fizik, psikologjik. Jam e shëruar nga çdo dëmtim emocional, nga çdo sëmundje. Amen. Unë shpallë vargun tek Jeremia 17, vargu 14-15 mbi jetën time. Shërom o Zot dhe do të shërohem, shpëtom o Zot dhe do të shpëtohem, sepse ti je lavdia ime. Ja, ata më thonë, ku është fjala e Zotit, le të përmbushet tani. Ti dërgove fjalën tënde o Zot që të na shërojë nga sëmundjet tona. Fjala jote mbi zotëron në këtë ditë, sipas Psalmit 107:20, unë shpall se jam e shëruar. Nëpërmjet fjalës tënde, unë i flas çdo pjesë të trupit tim, ji e shëruar dhe restauruar plotësisht në emër të Jezus Krishtit. Fryma e pasigurisë që në këtë moment ti humbet pushtetin mbi jetën time dhe mbi jetën e të dashurve të mi. Të gjitha burimet e pasigurisë, dhimbjes dhe frikës të thahen tani. Çdo helmim në trupin tim të shkatërrohet tani në emër të Jezus Krishtit. Le të shkatërrohet çdo efekt negativ nga viruset, bakteret, nga drograt dhe ilaçet.
unë shpall se çdo dëm psikologjik hormonal mendor që është bërë nga streset, raskapitja, ilaçet, drograt, trajnimet mjekësore, të shkatërrohet tani. Unë shpall shëndet dëshërim në gjakun tim, në çdo qelizë të trupit tim, në mendjen time, në zemrën time, në emocionet e mia. Unë shpall që në emër të Jezusit, mendja ime dhe mendimet e mia janë të shëruara. Amen. Amen, lavdia i qoftë Zotit. Amen. Përshëndetje motër Alma Metani, Zotit të bekofte, dashur dhe gjaku i Krishtit mburoj. Unë nuk e pranoj depresionin demonik. Unë stabilizoj autoritetin tim mbi këtë zonë dhe mbi çdo territor që ti o Perëndia im më ke dhënë. Prandaj erdhi biri i Perëndis në jetën time që unë të shkatroj veprat e errësirës dhe unë tani shpall që punët e djallit janë shkatëruar, punët e djallit mbi jetën time janë shkatëruar, punët e djallit mbi familjen time dhe shtëpinë time janë shkatëruar. Punët e djallit mbi të dashurit e mi dhe fëmijët e mi në emër të Jezusit janë shkatëruar. Punët e djallit në jetën time janë shpërbërë dhe shkatëruar në emër të Jezusit. Amen. Përshëndetje motër Vitore, Zoti të bekoftë, dashur dhe gjaku i Krishtit mburoj, paqja e Zotit me ju. Unë shpall se planet dhe qëllimet e Zotit duhet të triumfojnë. Fjala e Zotit triumfon. Haleluja. Vullneti i Zotit triumfon mbi jetën time. Qëllimi dhe plani im profetik do të triumfoj në emër të Jezusit, të ras jetë mbi çdo gjë që ka vdekur para kohe për shkak të planeve djallëzore. Çdo gjë që ka ngrir është tar dhe nuk funksionon për shkak të kurtheve demonik, në emër të Jezusit vjen sërish në jetë dhe lulëzon sipas fjalës së Zotit. Unë shpall jetë dhe bekim mbi çdo situatë në jetën time, sipas fjalës së Perëndis. Të gjitha pjesët e planit të Perëndis për jetën time të bashkohen në emër të Jezusit. Shpall shërim dhe bekim mbi jetën time, shërim dhe restaurim mbi marrëdhëniet e mia, mbi familjen time, të dashurit e mi, mbi trupin e Krishtit. Çdo gjë po bashkë vepron për mirë. Sipas planit tënd, unë shpall, haleluja, që dyert e qiellit janë hapur. Le të bjerë shiu i bekimeve me bollëk, o Zot, na beko me forca të reja, ashtu si ke premtuar që ato vinë nga prezenca jote. Haleluja. Përshëndetje motër Rita, Zoti të bekoft dhe gjaku i Krishtit mburoj. Amen, vlla Kristi, Zoti të bekoft dhe paqja e Perëndis mbi ty dhe gjaku i Krishtit mburoj. Unë shpall që nuk duhet të ketë më thatësirë demonike, jo më stres, sëmundje apo depresion. Unë vi me fuqinë e Perëndis, me fuqinë e fjalës që është shkruar për ne si besimtar. Unë vi me fuqinë e frymës së shenjtë dhe shpall se çdo mur i padepërtueshëm duhet të rrëzohet në emër të Jezusit dhe në fuqinë e Perëndis të gjithë pushtetshëm. Unë thyej çdo barierë, çdo bllokadë dhe çdo gur pengese. Unë shpall se unë po avancoj sipas fjalës dhe planeve të Perëndis. Unë qielli i Krishtit po avancoj në të zonë, dhe në çdo zonë unë po shpall dhe po them se Jezus Krishti është Zoti Zotërve dhe mbreti mbretërve dhe Perëndia e Perëndis është në, dhe mbretëria e Perëndis është në duart e ti. Unë marr autoritet mbi çdo fortes demonik dhe këput litarët e ligësis. Unë do bëj djalin nga vendi ku ai po qëndron ilegalisht dhe marr të drejtën time dhe autoritetin tim që kam në emër të Jezus Krishtit. Unë marr autoritet mbi altarët satanik që janë ngritur në male dhe në vendet e larta. Unë shpall se Zoti ynë përgjigjet me zjarr kundra armiqve. Ai është Perëndia i gjithë pushtetshëm. Unë deklaroj se zjarri i Perëndis shkatërron çdo altar demonik dhe çdo forcë satanike. Unë shkatërroj fuqitë e djallit në jetën time, në shëndetin tim, në marrëdhëniet e mia, në punën time, në shërbesën time ndaj Zotit, në shtëpinë time, në mendjen dhe në zemrën time, në bashkëshortin tim, në fëmijët e mi. Unë shpall dhe deklaroj, haleluja, që i ligu nuk ka më kontroll në jetën time. Unë jam e lirë nga çdo kontroll demonik. Jam e lirë nga çdo mallkim, nga çdo magji, nga çdo fuqi e errësirës që ka ardhur përmes mallkimeve në përbreza, nga varësit, nga stendet që janë përdorur për magji, nga varfëria. Jam e lirë nga abuzimi dhe në emër të Jezus Krishtit, nga tani e tutje, unë kam një shpresë dhe një jetë të mbushur me lutje. Unë ndërpres komunikimin me çdo forcë e errësirës, ndërpres marrëdhëniet me çdo aktivitet demonik që kanë për qëllim të shpërqendrojnë dhe të më mbajnë larg planit dhe qëllimit të Perëndis.
për jetën time. Unë shpall që çdo lidhje demonike është shkatëruar, marr autoritet mbi frymrat e frikës, dyshimit, territorit, paqartësisë, mosbesimit, marr autoritet mbi mëkatin, shkeljet dhe friksimin. Në emër të Jezus Krishtit, e çliroj veten time nga fortesat e armikut dhe nga forcat frymërore të errësirës që përpiqen të bombardojnë mendjen time. O atë, në emër të Jezus Krishtit, ndërsa unë vazhdoj të qëndroj në lutje, unë thyej çdo fortesë në përmjet fuqisë hyjnore, në përmjet fjalës tënde, në përmjet gjakut të Krishtit, në përmjet zjarit të frymës së shenjt, në përmjet vajosis që kam nga Perëndia, në përmjet ndërhyrjeve dhe ndihmës të angjejve. O atë, më falë për çdo gjë që kam bërë me dije dhe pa dije, për çdo marrëveshje që kam bërë me errësirën, për çdo fjalë që kam thënë që nuk të ka nderuar ty, për çdo mendim negativ, për çdo veprim që nuk të ka nderuar ty, më falë për mosbindje ndaj fjalës tënde, më falë o atë në emër të Jezus Krishtit për çdo dyshim në premtimet e tua, më falë për ditët që nuk i kam kushtuar lutjes dhe kohës me ty. Ti e ati unë i dashur dhe ti ke premtuar që edhe si kur më kate tona ti jenë të kuqe si gjaku, ti do t'i bësh të bardha si bora. Unë marë fali në emër të Jezus Krishtit, gjaku i ti më pastron nga çdo më katë. Faleminderit o ati im dhe faleminderit Zoti im Jezus Krisht. Ati unë qelor, Perëndia i Abrahamit, Isakut dhe Jakobit, Perëndia që bën beslidhje dhe mban premtimet që na siguron hir dhe kurajo që të ecim nga e vjetra në të rinj. Në emër të Jezusit, shkatërojmë çdo lidhje shpirtërore djallëzore. Na siguro urtësi hyjnore o Zot, na jep zbulesë o Zot që ne të ecim sipas planit hyjnor dhe sipas kohës tënde. O atë, në emër të Jezusit, unë shpallë se asnjë frymë e errësirës dhe asnjë person nuk mund të ndaloj planin tënd të ndodhë në kohën tënde. Unë ecë sipas planit të Zotit, sipas kohës së Tij. Në emër të Jezus Krishtit dhe në fuqinë e frymës së shenjt, unë thyej çdo mallkim dhe shkatëroj çdo fjalë boshe që bie në kundërshtim me planin e Perëndisë. O atë, në emër të Jezusit, na çliro nga gjërat, kushtet, mendësit, njerëzit që na kanë kufizuar, na kanë mbajtur në skllavëri, na kanë shpërqendruar, na kanë vonuar, na kanë kontrolluar. Çliro shpirtin ton nga goja e armikut dhe nga gjarpri prihelmues. Unë shpall se mundimet e mia kanë përfunduar në emër të Jezus Krishtit. Unë shpall surpriza të menjëhershme, rritje binatyrore, favor, shëndet dhe fuqi. Unë jam e vajosur dhe e bekuar nga Ati qiellor në Krishtin Jezus. Me këtë vajosje unë hy në një stin të re, në një stin paqeje, force dhe fuqie, plotësie, fokusi, mbarësie në familjen time, shërbesën time dhe marrëdhëniet e mia. Tani Ati qoftë lavdia Jezus Krishtit, Ati që mund të bëj shumë tepër nga sa mund të mendojmë ose imagjinojmë. Amen, amen, amen. Amen, lavdia i qoftë Zotit. Përshëndetje motër Alma Metani, Zotit të bekoft dhe gjaku i Krishtit mburojnë mbi ty e dashur. Amen. Falënderit Zotit. Unë desha do me thënë të lexonim dhe kemi lënë te kapitulli 9 librin nga Joyce Meyers, Fush Beteja e Mendjes. Pra, le të shikojmë se si Zoti e ka drejtuar Joyce-in për të shkruar këtë libër, sepse ne kemi gjithmonë një luftë në mendjen tonë. Gjithmonë do me thënë dyshime, frikra, mosbesim, do me thënë prandaj duhet jemi dhe të palëkundur, besimi palëkundur. Duhet të jemi të palëkundur në besim, sepse nëse jemi të lëkundur, atëherë frikrat, dyshimet, çdo gjë do me thënë që vjen nga djalli, do na tundoj. Prandaj nëse jemi të fortë në besim, nëse ne qëndrojmë me Perëndin, nëse ne kërkojmë Perëndin për çdo gjë që ne bëjmë, për çdo hap që ne hedhim, nëse ne kërkojmë më së pari mbretërinë e Perëndis, atëherë ne jemi dhe mbahemi fort pas premtimeve të Perëndis, atëherë Satani sado që të përpiqet nuk mund t'ia dalë dot. Në mëngjes Rita, Zoti të bekoftë, dashur dhe paqja e Perëndis mbi ty. Paqja e Perëndis mbi gjithë secilin nga ju, mbi Margaritën, Ritën, Alman, të gjithë ju që jeni këtu, lavdia i qoftë Zotit për gjithë secilin. Atëherë, një mendje bredharake dhe hamendësuese, thot Joyce.
Tek pjetri një avargu 13, prandaj gjishini ijet e mëndjes suaj. Në kapitullin e më pashëm, përmëndëm se një mëndje shumë e zënë është anormale. Një tjetër gjëndje anormale e mëndjes është ajo të bredhë kudo. Pa mundësia për të përqëndruar të regon sulm mendor nga djalli. Shumë njerëz kanë kaluar vite duke i lejuar mendjet e tyre të bredhin sepse nuk kanë zbatuar kur parimet e disiplinës në jetën e tyre të të menduarit. Mjaft shpesh njerëzit që duken se nuk mund të përdoren, të përqendrohen, më falni, mendojnë se kanë mangësi mendore. Megjithatë, pamundësia për të përqendruar mund të jetë rezultati viteve të tëra të lënies së mendjes që të bëjë çdo doj, kurdo që të doj. Mungesa e përqendrimit gjithashtu mund të jetë një simptom e mangësisë së vitaminave. Disa vitamina B rritin përqendrimin, kështu që nëse nuk mundeni të përqendroheni, pyesni veten nëse po ushqeni mirë dhe nëse ushqimet kanë vlera ushqyese të duhura. Lodhja ekstreme gjithashtu mund të ndikojë në mungesën e përqendrimit. Kam parë se kur kam qenë shumë e lodhur, Satani përpiqet të sulmoj mendjen time sepse ai di se është shumë e vështirë ti rezistosh gjatë atyre çasteve. Djalli dëshiron që ju dhe unë të mendojmë se jemi të mangët mendërisht dhe që të mos përpiqemi të bëjmë ndonjë gjë që ti shkaktoj atij probleme. Ai do që ne që në një mënyrë pasive të pranojmë çfarë do gënjeshtre që na thotë. Një prej vajzave tona e kishte të vështirë të përqendrohej gjatë viteve të saj të fëmijërisë. Për të, leximi ishte i vështirë sepse përqendrimi dhe të kuptuarit shkojnë në krah për krah. Shumë fëmijë dhe madje edhe disa të rritur nuk e kuptojnë atë që lexojnë. Sytë e tyre skanojnë fjalët në faqet e librit, por mendjet e tyre në të vërtetë nuk kuptojnë atë që kanë lexuar. Bekime, motër vitore, sotit të bekoftë të dashur dhe gjaku i Krishtit mbi ty dhe familjen tënde. Shpesh, mungesa e të kuptuarit është rezultati mungesës së përqendrimit. Këtë e di nga vetja ime, sepse unë mund të lexoj një kapitull në Bibël ose një libër dhe kret papritur, kuptoj se nuk e di çfarë kam lexuar. Mund t'i kthehem sërisht e ta rilexoj dhe e gjitha më duket krejt e re dhe e panjohur, sepse ndonë se sytë e mi skanonin fjalet e faqet e librit, mendja ime kishte bredhur kush e di se ku, duke qenë se nuk po përqendrohesha në atë që po bëja, nuk arrita të kuptoja atë që po lexoja. Shpesh problemi i vërtet prapa mungesës së të kuptuarit është mungesa e vëmendjes e shkaktuar nga një mendje bredharake. Tek Predikuesit 5, vargu 1 thotë: "Ki kujdes hapat e tu, pra bëjni gjërat me vëmendje." Besoj se shpreha që ndro me këmbë në tokë do të thotë: "Mos humb ekuilibrin ose mos dil nga binarët." Zgjerimi i kësaj shprehe tregon se një person qëndron në binar duke mbajtur mendjen në atë që po bën. Mendja ime ishte shumë bredharake dhe më desh ta trajnoja me disiplinë. Nuk ishte e lehtë dhe ndonjëherë ende më përsëritet, ndërsa përpiqem të përfundoj ndonjë projekt papritur, kuptoj se mendja ime ka shkuar në diçka tjetër që s'ka fare të bëjë me çështjen që kam në duar. Nuk kam arritur ende në një pikë përqendrimi të përsosur, por të paktën e kuptoj se sa e rëndësishme është që të mos e lejoj mendjen time të endet kudo që dëshiron, kurdo që dëshiron. Fjalori e përkufizon fjalën endem si sillem rrotull pa qëllim, breth i bie nga një rrugë jo e drejt për drejt ose pa ndonjë shpejtësi të caktuar, eci për të kaluar kohën, vazhdoj në një vijë ose veprim të çrregullt, gjarpëroj, mendoj ose shprehem në mënyrë të paqartë ose jo konkrete. Nëse jeni si unë, atëherë ju mund të jeni ulur në kishë gjatë shërbesës, duke dëgjuar folsin, duke shijuar dhe përfituar vërtet nga ajo që po thotë. Kur papritur, mendja juaj nis të endet. Pas pak ju zgjoheni dhe kuptoni se nuk mbani mend asgjë nga çfarë është thënë.
ndonse trupi juaj qëndroi në kish, mendja juaj ka qenë në qendrën tregtare duke parë dyqanet ose në shtëpi duke gatuar darkën në kuzhinë. Mos haroni në luftën frymërore, mendja është fush beteja. Aty është vendi ku armiku kryen sulmin e tij. Ai e di shumë mirë se ndonse një person frekuenton kishën, nëse nuk e mban mendjen në atë që po shpjegohet, atëherë nuk ka për të marrë absolutisht asgjë duke qëndruar aty. Djalli e di se një person nuk mund ta disiplinojë vetveten, të përfundojë një projekt nëse nuk mund të disiplinojë mendjen e vet dhe të përqendrohet në atë që po bën. Ky fenomen i endjes së mendjes gjithashtu ndodh edhe gjatë bisedave. Ka raste kur bashkëshorti im, Devi, thot Joyce, është duke folur me mua dhe unë e dëgjoj për një copër, pastaj krejt papritur kuptoj se nuk kam dëgjuar as edhe një fjalë të vetme që ai ka thënë. Përse? Sepse lejova mendjen të endej diku tjetër. Trupi im po qëndronte aty, në duke, duke dëgjuar, por në mendje nuk kisha dëgjuar gjë. Për shumë vite, kur ndodhte kjo gjë, unë bëja si kur e kisha dëgjuar saktësisht atë që Devi kishte thënë. Tani e ndërpres dhe e pyes. Mund ta përsërisësh edhe një herë? E lash mendjen të endej dhe nuk dëgjova asgjë nga sa po më thoje. Në këtë mënyrë ndihem se të paktën po merre me problemin. Të konfrontosh çështjen është mënyra e vetme për të kaluar në anën fitimtare të tyre. Kam arritur në përfundimin se nëse djalli më sulmoi për të bërë mendjen time të endit, atëherë ndoshta po thuaj diçka që unë duhet ta dëgjoja. Një mënyrë për të luftuar armikun në këtë fush është duke përfituar nga kasetat që jepen nga shumë kisha. Nëse ende nuk keni disiplinuar mendjen për të mbajtur të qëndruar në atë që thuhet në kish, atëherë blini një kaset të predikimit çdo javë dhe dëgjojni sa herë që keni nevojë me qëllim që të kuptoni mesazhin. Djalli do të heq dorë kur të shohë se ju nuk dorëzoheni. Mos haroni, Satani do që ju të mendoni se jeni të mangët mendërisht se ju keni diçka që nuk shkon, por e vërteta është se ju thjesht keni nevojë të filloni të disiplinoni mendjen. Mos e lejoni të endet në gjithë qytetin duke bërë shtëpëlqej. Filloni sot të qëndroni me këmbë në tokë, të mbani mendjen në atë që po bëni. Do të keni nevojë të bëni praktik për pak kohë. Thyrja e zakoneve të vjetra dhe formimi i të rejave gjithmonë kërkon kohë, por në fund ja vlen. Tek Marku 11, vargu 23-24, lexojmë. Sepse ju them me të vërtet, në të vërtet se nëse dikush do t'i thot këti mali luaj vëndit dhe hidhu në det, dhe nuk do të ketë dyshime në zemrën e vetë, por do të besoj se ajo që po thot do të ndodhë, çdo gjë që thot do t'i bëhet. Prandaj po ju them, të gjitha ato që ju kërkoni duke u lutur, besoni se do t'i merrni dhe ju do t'i merrni. Amen. Fjala e Perëndis na e premton tek Marku 11 vargu 23-24. Dërsa më dilnin përpara gjëra të ndryshme në jetë, fillova ta dëgjoja shpesh veten të thoja: "Pyes veten, për shembull, pyes veten si do të jetë moti nesër. Pyes veten se çfarë duhet të vesh në fest. Pyes veten se çfarë nota do të marr djali im ose vajza ime. Pyes veten se sa njerëz do të vinë në seminar." Fjalori e përkufizon emrin Habi, pjesërisht si një ndjenjë çudia ose dyshimi dhe në formën foliore mbushem me kureshtje ose dyshim. Kam mësuar se më del më mirë të bëj diçka pozitive se sa të pyes veten gjatë gjithë kohës gjithçka më vjen ndërmat. Në vend që të pyes veten se çfarë notash do të marrë Deni, unë mund të besoj se ai do të marrë nota të mira. Në vend që të pyes veten se çfarë duhet të vesh në mbrëmje, unë mund të andaj mendje se çfarë do të vesh. Në vend që të pyes veten për motin apo sa njerëz do të ndjekin një nga takimet e mia, unë thjesht mund t'ia paraqesa të Zotit, t'i besoj atij që t'i rregulloi të gjitha gjërat për mirë, pavarësisht se çfarë ndodh. Më dyshja e lë njeriu në pavendosmëri, dhe pavendosmëria shkakton pështjellim.
Më dyshja, pavendosmëria dhe pështjellimi e pengojnë një individ të marrë nga Perëndia me besim përgjigjen e lutjes ose nevojës së tij. Vini re se tek Marku 11 vargu 23-24, Jezusi nuk tha çfarë do që të kërkoni në lutjen tuaj, pyesni veten nëse do ta merrni. Ai tha: "Të gjitha ato që ju kërkoni duke u lutur, besoni se do t'i merrni dhe ju do t'i merrni." Si të krishterë, si besimtarë, ne duhet të besojmë, jo të dyshojmë. Këtu të bekuar mbaron kapitulli 9 të këti libri, Fushbeteja e Mendjes, dhe nuk e di se sa ka kapitulli 10, e ta shikojmë. Po, nëse ju jeni dakord, unë e lexoj dhe kapitullin 10, ta lexojmë së bashku, apo ta bëjmë në një mesazh live tjetër, domethënë. Si mendoni të bekuara? Të lexojmë dhe kapitullin 10 apo të lexoj herës tjetër? Amen, amen, të bekuara. Atëherë elim e vazhdojmë herës tjetër kapitullin 10, mendoj. Okej, okay. Të mbaron do me thëmë Fushbeteja dhe kapitullin 9, dhe kur Zotit të nga drejtoj, ne do lexojmë kapitullin 10 dhe me radhë, dersa të mbaroj libri Fushbeteja e Mendjes, se është vërtet një libër, do me thëmë, që na mëson shumë se si të ecim në besim me Zotin. Fjala e Perëndisë është e gjallë dhe Joyce është, do me thënë, është bazuar në fjalën e Perëndisë për ato që ka shkruar. Unë e kam lexuar një këtë libër dhe vërtet që ka qenë shumë inkurajim për mua dhe besoj që edhe për juve është inkurajim. Lavdia i qoftë Zotit për këtë fillim dite të re. Lavdi Perëndisë për gjithçka. Dhe nuk e di, por unë dua të lexoj me psalmi 100 vargun 4. Çfarë na thot psalmi 100 vargu 4? Aleluja, aleluja. Psalmi 100 vargu 4 thot: "Hyni në portat e tij me falënderim dhe në oboret e tij me lavde. Kremtojni, bekoni emrin e tij, sepse vazhdon në vargu 5, sepse Zoti është i mirë, mirësia e tij është e përjetshme dhe besnikëria e tij vlen për të gjithë brezat." Haleluja. Le të lexojmë disa psalme. Lavdia i qoftë Zotit, psalmi 28 vargu 7. Psalmi 28 vargu 7. Zoti është forca ime dhe mburoja ime, zemra ime ka pasur besim tek ai dhe unë u ndihmova, prandaj zemra ime nga zëllen, dhe unë do ta kremtoj këtë me këngën time. Amen. Psalmi 28 vargu 7. Le të shkojmë dhe tek psalmi 47 vargu 1. Çfarë na thot? "Duartrokisni o popuj, kremtojeni Perëndin me britma triumfi, sepse Zoti shumë i lartër është i tmerrshëm, një mbret i madh mbi të gjithë dheun." Haleluja. Haleluja. Psalmi 80 vargu 3. Çfarë na thot psalmi 80 vargu 3? "O Perëndi, na përtëri fuqitë, bëje fytyrën tënde të shkëlqej dhe ne do të shpëtojmë." Haleluja. Psalmi 80 vargu 3 ishte ky varg. Psalmi 37 vargu 4. "Gjej kënaqësinë tënde në Zotin dhe ai do të plotësoj dëshirat e zemrës tënde." Pra, gjej kënaqësinë tënde në Zotin dhe ai do të plotësoj dëshirat e zemrës tënde. Amen, amen, amen. Lavdia i qoftë Zotit. Faleminderit atij dashur për këtë
Me thash Perëndia i mishenjt, lutem Zot që çdo fjalë Perëndi që është folur Perëndi në këtë mesazh live të ketë prekur zemrat Perëndia i mishenjt dhe të jetë një inkurajim Perëndia i mishenjt për gjithë secilin që ka nevojë Zot. Zot, unë bekoj të gjithë ata që ishin live në këtë moment e Zot dhe të gjithë ata që e dëgjojnë më vonë në emrin e Jezus Krishtit, unë bekoj dhe gjaku i Krishtit mburoj. Faleminderit Perëndia i mishenjt që ti po më drejton që unë të lutem të bëj lutjen e Jezusit që është tek Mateu 6. Ati ynë që je në qiell, u shenjtroft emri yt. Artë mbretëria jote. U bëft vullneti yt ashtu si në qiell edhe në tokë. Bukën tonë të përditshme na i jep Zot. Na i fal fajet tona siç ua falim ne të tjerëve, na shpëto nga iligu dhe mos na lejo të bijem në tundim. Sepse jotja është fuqia, mbretëria dhe lavdia për jetë. Amen. Amen, amen. Edhe juve më të vitore, juve koftë Zoti shumë, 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 shumë. Atëherë, i shpejt në të dëgjuar, i nga dalte në të folur, i nga dalte në zemrin. Është një varkë. Haleluja. Në fakt nuk e kam shënuar se ku është ky vargu, por thjesht është i shkruar në një letër dhe më pëlqevi dhe Zoti sikur më nxori për para syve për ta lexuar. Atëherë i shpejt në të dëgjuar, Zoti është i shpejt në të dëgjuar, është i ngadalt në të folur, i ngadalt te në zemrën. Luma ai që kërkon fytyrën dhe jo duart e Perëndis. Mos u shqetëso për të nesërmen, e nesërmja kujdeset vetë për veten e vetë. Se cilës dit i mjafton pikëllimi vetë, para së gjithash, kërkoni mbretërinë e Perëndis. Zoti na do, Jezusi është Zoti në trajt njërzore, a i mori mbi supe më katin tonë që ne të mund të jemi të lirë, a i bërja atë të çka njeriu nuk e bënd të do të vetë, pra të shpëton të veten. Vetëm besoni, besoni, e jeta juaj do të marrë një drejtim, një qëllim. Nuk mjafton vetëm të realizojmë dëshirat e caktuara. Në jetë gjërat vinë dhe ikin, njerëzit vinë dhe ikin. E përhershme mbetet dashuria e Perëndis. Burimi i vërtet i lumturisë. Pra burimi i lumturisë së vërtet, po. Lutuni që të mund të besoni, Zoti i dëgjon zemrat e prulura. Asgjë nuk është e pamundur. Amen. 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 Haleluja. Lavdia i qoftë Perëndis. Atëherë unë them ta mbyllim. Dhe të mbyllim me një adhurim, duke adhuruar Perëndin, kush është si Zoti, lavdia i qoftë Zotit. Kush është si Zoti? Asnjë. Asnjë. Lavdi Zotit. Fitore ti do lenga varigia e te tati a tie ma ciel ti scoven ven bi from ule bi vdekien fitove kushar si zoti asnia nuk matet me ata Të shërës fi mbretin, nga vari ungri Të shërës fi zotin, asë në nuk matet me ata Të shërës fi mbretin, nga vari ungri Gjalli të mëmbido Në mërin e pitore Në rritë e lak I tregove botë
që je i gjatë. Po shaf si zoti, asja nuk ma pres me ata. Po shaf si mbreti, nga vaj u ngri. Haleluja. Asja nuk ma pres me ata. Po shaf si mbreti, nga vaj u ngri. Asia nuk ma tek me ata, po shesh si mbreti, nga vari u ngri. Haleluja. Amen, amen. Zot ju bekoft. Pasha e Perëndis mbi gjithë secili nga ju, pasha e Perëndis mbi fëmijët tuaj, mbi bashkëshortët tuaj, mbi bashkëshortet tuaj të bekuar vëllezër. Pasha e Perëndis mbi punët tuaja, pasha e Perëndis kudo ku ju jeni dhe qofshi bekim kudo ku këmba juaj shkel. Dhe pasha e Perëndis që atë kalon çdo zgjuarësie, do të ruaj mendjet tuaja, mendjet tona, zemrat tona në Krishtin Jezus. Ju bekoj me vargun 28, zanafila 27. Perëndia ju dhënë vesën e qiellit, pjellorinë e tokës, si dhe bollëkun e grurit dhe të verës. Amen. Amen, amen. Amen, motorita dhe ty, Zotit të bekoft fuqishëm dhe gjaku i Krishtit mburoj. Mbi ty, mbi familjen tënde dhe mbi të gjithë ju që jeni këtu. Zoti ju mbush të plot, plot me paqe, me dashuri, me gëzim. Gëzimi i Zotit, forca jon. Ju bekoj dhe ju dua me dashurinë e Krishtit. Bekime.